kryesore me të cilat ju rikthyet toneve dramatike. Gjendja alarmante. Në mbledhjen e task forces për energjin, kryeministri Rama foli për një fushë të minuar që rrezikon të kthehet në fatkeqësi kombëtare. Ndërhyrja e domosdoshme në një fushë jetike për të sotmen dhe për të nesërmen e vendit, që sot është një fushë e minuar dhe nesër kërcënon të kthehet në fushën e një fatkeqësie kombëtare në rast se ne sot nuk bëjmë atë që na takon për ta parandaluar një herë për gjithmonë një fatkeqësi të kësaj natyre. Sipas kryeministrit, vetë shteti ka qenë një nga debitorët më të mëdhenj ndaj sistemit të shpërndarjes. Borxhi i energjisë elektrike i institucioneve publike është shumë i lartë. Institucionet buxhetore kanë pasur dhe ne kemi trashëguar jo pak, po 5.5 miliard lek borxhe ndaj kompanisë shpërndarjes. Por duke shtuar këtu dhe institucionet publike jo buxhetore kemi të bëjmë me një shumë prej 7.6 miliard lekësh. Institucionet shtetërore dhe biznesi do të jenë të parat ku do të përqendrohet aksioni qeveritar për eliminimin e humbjeve. Për të qenë akoma edhe më bindës, Rama kishte spostuar një karrige më tutje ministrin Tahiri dhe kishte marrë në krah kryeprokurorin Adriatik Lalla. Pas firmosjes së memorandumit të bashkëpunimit, ky fundit tha se i kishte të gjitha mundësitë të godiste shkelësit, por nuk sqaroi pse nuk e kishte bërë deri tani. Së pari, doja të ritheksoja faktin se ne kemi të gjitha mundësitë që të vëmë përpara përgjegjësisë ligjore të gjithë ato qytetarë apo biznese të cilat abuzojmë energjinë elektrike e cila është pasuri kombëtare. Duke veçuar këtu faktin se së pari përgjegjësia më e madhe do të jetë ndaj atyre bizneseve të cilët abuzojnë me këtë energji. Memorandumi firmos edhe mes Ministrit të Energjisë, Drejtësisë e atij të Brendshëm. Një artifiz burokratike që hutoi edhe vetë Tahirin, i cili ngatërroi drejtimin e largimit.